jam tepër i dëshpëruar dhe tepër i fyer nga presidenti i Republikës, i cili për mua nga dita e pardieshme që u shfaq në atë televizionin atje me atë djalin, si e ka i Çani e ka i po, Gaboj. Me zotin Erjan Çani, po. Për mua ai nuk është më presidenti im. Nuk e lejoj të më përfaqësoj mua. Në qoftë se ka një prekuror të përgjithshëm të Republikës këtu në këtë vend, dhe në dejet e tij arrjedh gjak shqiptari, dhe është i përgjegjshëm për detyrën që ka, duhet me një herë të arrestohet Ilir Meta. Ai nuk është president, po është një precedent i rrezikshëm penal për popullin shqiptar dhe për vendin. Ai është akuzuar për shumë, për shumë, për shumë gjëra në këtë vend. Edhe për vrasti, edhe për grabitje, për vjedhje, për mashtrime të këtij populli. Dhe me pasurpsin më të madhe del dhe i ngrëgjishtin popullit shqiptar. Në qoftë se do të di Ilir Meta, Skrapari është një vend i nderuar dhe me njerëz tepër të edukuar dhe të kulturuar. Skraparlik, ju vjen turp Skraparlime që shikojnë një djalë pseudo Skraparli. Ai nuk mund të përfaqësoj Skraparin. Prandaj, edhe njëherë, do t'i drejtohem prekurorit të Republikës në mënyrën më urgjente e theksojnë në rast se në dejet e ti ka gjak shqiptari dhe i vjen keq për këtë popull që në krye ka njerit të tilë, të marë masa urgjente që ky të arrestohet dhe të filloj gjykimi i tij për të gjitha veprat e tij kriminale që ka bërë.